Ai mëre normal, që shpifolla ti të infektunit, që në mëre që ka bëhet, i ku jo të sëmi marë, mëre me të parë nëjë poshtë të folë me të ajë po HIV-in, edhe më shkabohet prej forë se mëre me të infektua dhe ty. I e këzonë më sëpër palidi, kushta që vesh më një prejkë në dorës, atë të pritam gjatë HIV-in. Po, mëre mëre, kushta ty, unë e këmë lezu më një broshurë dhe atë. Ej, njërës! Hej, ku i mëre? Qavon, që gjë, a e mirë? Qavon, a e mirë? Qavon, e? Që a ko të rejtë? Kem të shku me për kafe dhe shpesorë sa. Po, a? A ne? A e se në? Valo, në bref, kisha orë dhe po e kom një ne e sënd, e. E kam shpijen veç vetë, prënd si kam atë. E, ashtu kështu po ta njetë me utirë juve. E kështu që, a dhe një ma? Po, mëre. Okej, proshimi, a? Okej, a, tënë. Hajde, tënë, qipë. Tënë, kalem shmirë. Sëmë të që e kini atë më shku tënë të kalbë. Vec të dyja garantë të vinë. A di që nëjse ma kina test, na duhet më nësumë nëjse test. Na në shku për shkojna. Vec shkoll, test, hajt bre, heke pa kryt për mësime, se vec shkoll të ka bo kryt. Jo, jo, më shumë të se unë e zvija. Hajde dhe kors për dalë. Jo, jo, ti kalem shmirë, a mund pa mëmër. Okej, okej, qysh dush. Hajt pra asë të shimë. Kade, ajde kalzoma. Ajde kushtrimi, ajde gjeja, ajde mire. Kushtrimi, ajde gjeja. Po da, ajde kushto, apete? Po. Sot më gjasë për në qëllëm ka nga tina. Oh, që më ka do si ondër. A di që ajde ka hivin? E, zbele i foret. Që të po ajde gara, ajde me po të shka? Po do mund dola? Sho më sëm prek, po do me folmi mu i smus për gërmore. Po që ta dirë ta me tregu? E përshdo po? Po nalë more?
një mërë. Që e bre, atë që të pëmohet ne ja? Po, unë e po më organizu. Për qëka është? Po, sot o një djetëtori, ditë ndërkumtare ku në rivej, se thasht, ta fëstoj me shështi. Ska ka për mu, po. E, dhe kur krejt është. Po, thua? Po.